Osman Metalla, dekan i Fakultetit të Studimeve Profesionale, është duke shfilluar takime në çdo nivel, ku po prezanton platformën e tij për rektor në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Adrianet Televizion e intervistoi zotin Osman Metalla për të mësuar më shumë rreth ecurisë së fushatës për rektor dhe platformës me të cilën ai synon ta transformoj UAMD-n në një universitet elit. Me një karrierë të gjatë dhe të suksesshme në sektorin akademik, Metalla u shpreh se ishin kolegët e tij të cilët u bën iniciator së pari për të përfshirë në këtë garë. Mendoj që momenti i kandidimit ishte një moment rezultante e shumë faktorëve të ndryshëm, së pari dëshira e shumë miqve dhe kolegëve të mi të universitetit, të cilët dëshironin që në krye të universitetit të kishin një person i cili garantonte ardhmërinë e universitetit, vjeshmërinë e ndërkombëtarizimit, që është një nga pikat kryesore dhe shumë të rëndësishme të këtij universiteti, dhe natyrisht ta bëjmë këtë universitet një universitet i cili të jetë një universitet që ofron ekselencë, një universitet i cili të jetë i dashur për studentët, të ofrojë sa më shumë programe, cilësi akademike, dhe një universitet i cili të shërbej dhe tregut të punës, të shërbej zhvillimit të rajonit Durrësit dhe pse jo të gjithë Shqipërisë. Pra të jetë një universitet i cili të ndjehet në komunitet. Këto ditë, Metalla është duke prezantuar platformën që si të shprehet do të shëndroj universitetin në një qendër ekselence akademike në vend e rajon. Në fokus të këtyre takime, sigurisht që është personeli akademik dhe studentët, natyrisht pa përjashtuar dhe stafin administrativ të këtij universiteti. Ne kemi zhvilluar takime mjaft intensive me të gjithë stafin akademik. Takimet kanë qenë qoftë në grupe të vogla, qoftë individuale, por tashmë jemi në shpalosin e platformës dhe shpalosja e platformës është bërë mbipas departamentesh, duke ulur, duke biseduar, duke analizuar le të themi të gjithë elementet e platformës dhe natyrisht edhe duke të rrequr mendime, pasi kjo platformë është një platformë e cila do të shërbejë si një lloj strategjie, si një lloj udhërrëfyesi për drejtimin e universitetit në 4 vitet e ardhshme. Metalla tha se universiteti do jetë promotori bashkëpunimit rajonal dhe europian, ku mësohesh dhe zhvillohesh, argëtohesh, por duke zgjidhur pikë së pari disa prej problemeve të mbartura që lidhen me transportin, qëndrimin e studentëve e të tjerë. Programi është shumë dimensional, është do të thoja një program që ofron ekselencë, ofron zhvillim, ofron kushte më të mira dhe bën Universitetin e Durrësit një universitet të pëlqyer, një universitet i cili të tërheq studentët dhe studentit të vijë me dëshirë dhe të shpenzojë më shumë kohë në kampusin universitar. Infrastruktura që është sot në fakt nuk është shumë miqësore për të ftuar student, ka nevojë dhe unë mendoj që në bashkëpunim me pushtetin vendor, në bashkëpunim me pushtetin qendror, ne do të gjejmë të gjitha mënyrat për të përmirësuar në mënyrë urgjente transportin që lidh qytetin me kampusin. Kujtojmë se në Durrës, si kudo në universitetet e vendit, më 21 qershor do të zhvillohet procesi i sjelljeve për organet e reja drejtuese.